Düş bir tane sağ ol. How much more time will you need in this? If they say, "Call you do as I am again." Zë jam e në konë, besoj që jo më shumë se 10 minuta. Për pare se sa të vitë dëshmitari, duhet të kërkoj që të prenoj si provë një faqë që ka parë dëshmitari, që është aqa 70 e librit, që përfundon me 744, ka të bëjmë me rambujen dhe pak najsi të shprejhur nga pjesë marsit. Dhe asë kulli nuk kemi kundërshtim në rojë Gjukac. Gjukac e ka të fikur mikrofonin. A keni në një përshkrim tjetër përveç se faqë 70? Me në konë është dokumenti së poe 000-55678, visë së poe 000-450-18. Në faqen që përfundon me 744, pra me erënën që përfundon me shifrat 744. Sekretarë e seancës do të shtohet provës P187. Gjukacja ka të fillë mikrofonin. Dëshmitarë, do të vazhdojmë tani me pyetjet e ekipit të mbrojtjes së Zotit Thaçi. Zoja Menegon, mund të vazhdojmë me te. Menegon, faleminderit. Dëshmitarë, në librin tuaj, sikur se u përmend më herët, ju keni përmendur që janë zhvilluar disa stërvitje në zonën operative të Llapit. Pyetja ime është kjo. Ju personalisht nuk është se jeni trajnuar, ose nuk është se jeni stërvitur vetë, nuk ju është dhënë një stërvitje në zonën e Llapit, apo jo? So, the information in... Pra, informacioni në librin tuaj, asaj ta konservitis në zonën e Llapit, është informacion që juve ja u kanë dhënë luftëtarët ose ushtarët e UÇK-s të cilët ju keni intervistuar. A është saktë kjo? Thank you. Faleminderit. Can we please bring on the screen page... Do i kërkoj sekretarës për qësë në ekran, faqen 178 të libri që është pjesë e provës për 187. Thank you. So, faleminderit. Zoti dëshmitar, ky është një vendim i shtabit përgjithshëm të UÇK-s i datës 18/9/1998, që ka të bëjë me organizimin e në zonave operative të UÇK-s. A është kështu? Mr. Kurtofisa, could you please also call... Sekretare, ju lutem, a mund paraqisni në ekran provën P 10-16. Do ishte mirë të kishin dy versione të shqip në ekran. Similar decision. Në këtë dokument do shikojmë një vendim të ngjashëm. Thank you. So faleminderit. Zoti dëshmitar, gjatë seancës përgatitore, ju është treguar në fakt një version thuese identik i këtij vendimi, përveç faktit që në fillim fare është numri protokollimi që është 442 vjes 5 /108 në vend të numrit të protokollit të dokumentit që është ngjitur 442 vjes 2 vjes 091. A është kështu? And is it right that you had not... A është e vërtet që versionin e dytë të vendimit ju nuk e keni parë për para se sa t'ja dërgonte të dokument prokuroria? And I understand... Nga seanca përgatitore e kuptoj që ju nuk keni qenë në gjendje që të shpjegoni arsyen sepse dokumentet kanë pasur numra të ndryshme protokolli. A është saktë kjo? Edhe me kuptu, edhe me sfigu pëse ka ndodhë kështu.
bazuar në përvojën time që kam pas 20 vjeçare në institucionet e sigurisë dhe kur kam lëshuar një dokument ose kur është lëshuar një dokument, numri protokollit vazhdimisht ka qenë i njëjtë. Por këtë s'ku mujtë me kuptu nga përvoja ime pas luftë e kam fjallin. Thank you. So could it be witness? Faleminderit. A mund të ketë qenë arsye të shpëtuara që ky dokument ose dokumenti i dytë nuk ka qenë autentik ose nuk ka qenë lëshuar në kohën që pretenduam që të jetë lëshuar? Mund të ketë qenë kjo arsye? Prokuroria kundërshtoi, kërkon spekulim. Gjykatësi pranohet kundërshtimi. Nuk është nevojshme të jemi përgjigje dëshmitare. Me në konë, faleminderit, nuk kam pyetje tjera. Në gjykatësi, zoja Roan, nuk kemi pyetje tjera, faleminderit, zoti Tali, nuk kemi pyetje. Gjykatësi, faleminderit, zoti Tali. Zoja Alagendra, të ndryruar gjykatës, më jepni vetëm pak çaste në mënyrë që të organizohem. Gjykatësi në rregull. Ms. Alejandro, what is your current estimate? Zoja Alejandro, mund na thoni se sa kohë duhet për të bërë pyetje për dëshmitarin? I'm sorry, Ole. Ju kërkoj ndjesë, si ndryroj gjykatës, mund ta përsërisni edhe një herë? Gjykatësia ka fikur mikrofone. 5 minutes to an hour, Your Honor. Thank you. Alejandro, ndoshta 45 minuta një orë. Në gjykatë, faleminderit. Good afternoon, Mr. Witness. Mirëdita, zoti dëshmitar. My name is Sharmila Al. Unë quhem Sharmila Alagendra dhe jam pjesë e ekipit mbrojtës së zotit Krasniqi. So I have some questions. Kam disa pyetje për ty, dëshmitar. Ju kërkoj paraprakisht që ndoshta disa prej pyetjeve më pas janë bërë edhe nga antarë të tjerë të ekipeve këtu në sallë. Gjykatësi, a mund t'ju them që nëse pyetja është bërë, nuk duhet ta përsërisni më pyetjen. Alagendra do të mundohem bëj më të mirën time. So just to go back to the beginning. Tani, shkojmë përsëri në fillim të dëshmisë. I keni thënë prokurorisë gjatë intervistës dhe keni dhënë dëshmi po ashtu përpara trupit gjykues se në kohën kur jeni kyçur në UÇK në majin e 98-s, keni qëndruar kryesisht në shtëpi, keni qenë stacionuar në shtëpi dhe keni shpenzuar shumë kohë me familjen tuaj aso kohë. A është e saktë kjo dëshmitar? Po, është e saktë, po nëse ka nevojë duhet me elaboruar. Jo vetëm po pjesa më e madhe e luftetarët gjatë asoj periudhe kem qëndruar se shpitona ose jashtë, çdo të që kem qëndruar njësi, për shkak të rrethona çfarë kanë qenë. Kjo kur themi shtëpi, duhet me nënkuptu që UÇK është organizuar për shtëpia tona. Dhe shtëpit u bon në atë kohë kazerma, u bon vend bazimi, vend qëndrimit gjithë neve. Thank you, sir. And you all... Faleminderit. Po ashtu dëshmitari, keni thënë prokurorisë se roli kryesor juaj ishte në fakt që të shkonit edhe të flisit me civilët dhe se juve ju ishte besuar kjo detyrë për shkak të autoritetit edhe për shkak të reputacionit që kishit ndërmjet kosovarëve si profesor edhe si rezultat i asaj çfarë ju e përshkruani si reputacion i mirë familjes tuaj. A është saktë kjo? And so when kur keni folur për njësitin tuaj të shmitar, pra për njësitin K33, ju atë e keni përshkruar si një njësit vëzhgues. A kam të drejtë, është saktë kjo? Tu me po. And you also emphasize po ashtu keni theksuar gjatë intervistës me prokurorinë se njësiti juaj nuk ka qenë i përfshirë në luftën frontale, do më thënë që nuk është ka qenë i përfshirë në një veprimtari ushtarake. A është sa këtë dëshmitar? Drejt për drejt, deri në 25 mars nuk kemi marrë pjesë. Mas 25 marsi, deri në përfundim të luftës, kemi marrë pjesë në gjitha luftimet, betejat që në zhvillu pavarësisht.
po sinjes i vëzhguese e kem dhënë kontributin në gjitha betejat që zhvilluan nga 24 dhjetore. Thank you. Faleminderit. I keni thënë prokurorisë që shumë prej ushtarëve tuaj në njësitin ku bënit pjesë ju nuk ishin as armatosur. A është sa kjo dëshmitar? Na ishim njësi veshguese që po vepron në kushta dhe rrethona jashtëzakonisht rona. Edhe kishim një përgjegjësi jashtëzakonisht madhe sepse ishim në një fshat ku lufta nuk ishte ende pranishme dhe detyrat që ishin shumë specifike dhe ne duhet u përgatit në disa drejtime që ne në rend parë të ruajmë popullatën dhe të kryejmë detyrat që neve na ngarkoshin. Thank you. Faleminderit. Keni dëshmuar po ashtu gjatë intervistës me ZPS-n që ju as nuk u bët publik, domethënë nuk është dolët publikisht për të thënë që ishit pjesëtar të UÇK-s. Për ta sqaruar, me këtë keni dashur të thoni që keni operuar në mënyrë klandestine apo jo? Fshati ku na kemi themeluar njësin është në një shtrirje gjeografike jashtëzakonisht specifike. Nëse ka nevojë me shtuë, me elaboru më shumë, elaboru. Në të kundërtën, është fakt që një kohë gjatë kemi vepruar si njësi e kufizume dhe e padukshme për popullatën dhe thjesht forcat serbe, sepse kemi ndosht në krye detyra që na ngarkuar. Thank you. Faleminderit. Kur juve keni shkuar në atë çfarë juve e përshkruani si zonë të sigurt të Halabak, ju thoni gjithashtu që jo të gjithë antarët të njësitit tuaj kanë qenë bashkë me juve. Domethënë vetëm një numër i vogël i antarëve të njësitit tuaj janë zhvendosur bashkë me juve. A është saktë kjo? Mungesës armatimit, fatkeqësisht u deshë një pjesë bashkëftarëve të mi për kundër vullnetit dëshirës, me u largu, po nuk u largu nga Kosova, ata ishin prapë në mbështetje tonë, po nuk ishin pjesë, tani ishin në pjesë drejt për drejt në luftime dhe operacione. Po ka raste kur na kanë bashkan gjitë ma vonë, për shkak që sigurojnë më armatim. Thank you. Faleminderit. Dëshmitar, ju nuk keni takuar asnjëherë fizikisht me komandantin e zonës, Rustem Mustafën, që nga koha kur jeni kyçur në UÇK deri në nëntor të 98-s. Këtë keni thënë apo jo në intervistën tuaj? And you also told po ashtu i keni thënë prokurorit gjatë intervistës që mund ta keni takuar atë në një rast pas kësaj kohe, por nuk keni siguras për këtë. A është e saktë dëshmitar? Pas kësaj kohe disa herë tjerë, po saktësisht nuk e kam ditë kohën kur, se s'm ka vënë përshtypje. Në atë kohë për më mëjtë mandë kur jem taku me komandantin. And that was the one occasion you're talking. Dhe po flasim vetëm për një rast apo jo, që jeni takuar me të, apo për më shumë? Fjala ka qenë kur e kam taku së pari herë, se jo së herë jem taku. Just to be clear, so during... Për të qenë dhe i qartë, dëshmitar, gjatë intervistës me ZPS-n, keni thënë që mund ta keni takuar atë në një rast, por që nuk ju kujtohet tamam ai rast. Është kështu? U e s'par herë me ta. Okay. Në regu, dëshmitar, nga intervista tuaja, duket se kontakti i vetëm që keni pasur gjithë asaj kohë me Kadri Kastratin, që ka qënë zëvëns komandanti i zonës, ka qënë në janar të 99-ës, ku ju thoni që e keni takuar shkurtimisht në mënyrës të tjilë që të mblidhnit këto radiot Marse Litsa. A është e saktë këtë shkëtë? Asa të rëzbesoj që kom fondi kënë ka 10 orë, fillim i janarë, nuk kem, s'kom qenë i saktë, nuk kom ujtë me precizu kur jem takuar, jo për me mbledhë, po për me u pajisë, nuk kom fjala, me radiolidhje ose me mjetë komunikimi, dhe mas kësaj kuhe, ka mund me taku edhe hera tjera. E ka qenë hera e parë.
And when you met him, you didn't. Kur jeni takuar me të, ju nuk është se keni diskutuar për çështje të tjera, apo jo, sepse këtë keni thënë në intervistën me Zeposën. Është kështu? And also on the... Gjithashtu, në këtë rast, kur jeni takuar me të, lidhur me Radio Tbilisi, ju rastësisht jeni takuar gjithashtu edhe me Nureddin Biçin që rastësisht që ishte aty. Është saktë dëshmitar? And so during the dëshmitar, gjatë luftës, i keni thënë prokuroris që ju nuk keni takuar asnjëherë me Lati Gashi. Është saktë kjo? Kam thënë nuk jam takuar personalisht, po vetëm me të, por gjatë luftës kam shumë me taku në numër më të madh ose gjatë luftimeve ose gjatë operacioneve. Po personalisht vetëm me të nuk jam takuar asnjëherë, kështu i kam thënë. Nuk jam takuar personalisht me të. S'kam pas takim me të. Kjo ka qenë që kam thënë. And also in your interview, gjithashtu gjatë intervistës keni shpjeguar se Idris Shabani ishte komandanti juaj i përgjithshëm, megjithatë personi me cilin ju keni pas më shumë komunikim ka qenë Muhamet Latifi. A është e saktë kjo? Varet në kohë, çfarë kohë është, po e saktë, me dytë kom pas komunikim të vazhdueshëm. And in fact, në fakt, kur ju është dhënë mundësia që sjeroni intervista tuaj më të parshme, keni sjeruar për prokurorinë që ju nuk i keni raportuar Muhamet Latifit formalisht ose zyrtarisht, por ajo çfarë keni bërë juve është thjesht që e keni informuar ato ose keni përgjigjur ato lidhur me numrin e personave që ishin kyçur në UÇK apo për çështje të tjera. A është sa ke dëshëtar? Varësisht pe detyra çfarë kem pas, kam thënë që nuk kam pas rast me raportue me shkrim. Nuk kam raportue me shkrim, po e sa. In fact, what you said that by report... Në fakt, ju thonë që sa i takon raportimet, ju e kishit fjallën për njoftimin dhe për vënjen DNI të Muhamet Latifit lidhur me mobilizimin dhe rekrutimin. Këtë i keni thënë prokurorisë, apo jo? Nuk e kemi dhënë Muhamet Latifit. Po e saktë. So you've told the court that you've never had any contact. Pra, i keni thënë në trupi gjykues që ju nuk keni pasur kontakt asnjëherë me shtabin e përgjithshëm të UÇK-s. Për të qenë të qartë, dëshmitar, ju nuk keni pasur asnjëherë kontakt me Jakub Krasniqin gjatë luftës, apo jo? Saktë, nuk kam pasur asnjëherë kontakt. So I just want to speak a little bit. Tani, dëshiroj të flasim pak lidhur me librin tuaj. The methodologies dhe lidhur me metodologjinë mbi të cilën është mbështetur libri juaj. Në çështë do t'i kthehemi faqes 309 të librit tuaj që ka diskutuar një prej kolegëve të mi, ju aty keni dhënë një listë të burimeve ku jeni mbështetur kur keni shkruar këtë libër. Nëse ju kujtohet, kjo faqe është treguar më herët sot. Personi ose zëri i parë në listë është arkivi i Kosovës së Prishtinës. A ju kujtohet kjo listë dëshmitar? And in fact, what you... Në fakt, ajo, përse në keni qenë shumë i qartë gjatë intervistës me prokurorinë, ishte që në fakt nuk është e ka pasur një sistem të duhur arkive në Prishtinë. A është kështu dëshmitar? Fakt është. And in fact, the material... Në fakt, materiali që ka qenë aty, në çfarë lloj forme që mund t'i drejtoheni asaj forme, ju keni thënë që realisht nuk ka pas relevancë dhe nuk është se ka pas ndonjë rëndësi ai lloj materiali, se nuk është se ku ke pas të mbështetesh ti për sa i takon çfarë asaj çfarë do fondin arkivat. A është e saktë dëshmitar? Kur un e kam vizituar arkivin, nuk kam gjetë diçka, po për faktin që unë e kam vizituar, e kam evidentuar, kam shumë gazeta, revista, diçka, po unë edhe nuk e kam cituar pastaj gjatë si referencë në librin tim arkivin e Kosovës. E kam regjistruar që e kam konsultuar, po s'kam pas në material diçka të
që më ka shërbyer në atë kohë. And you in fact told I keni thënë prokurorisë gjatë intervistës më të, se pavarësisht se nuk ishte asgjë relevante në arkiv dhe pavarësisht që nuk është se kishte ndonjë dobi kjo arkiv, juve e keni listuar atë si burim thjesht për të renditur atë si burim. A është e saktë kjo? Këtë keni thënë në intervistë apo jo, dëshmitar? Nuk ka pas një diçka, por me gjithat më di që në atë kohë s'ka pas diçka në arkivin e Kosovës si është tjera. And what you mean? Çfarë doni të thoni me këtë? Doni të thoni që ju dëshironi që të kishit një libër që duke se ishte i mbështetur më shumë në kërkime dhe më shumë autoritativ për lexuesit? Edhe në qoftë se juve nuk është se keni gjetur një burim të besueshëm ose që mund t'ju vinte në ndim, juve këtë keni dashur që të bëni përmes përfshirjes së kësaj liste në librin tuaj, apo jo dëshmitar? Që na të kemi burime dhe të dhona më të shumta, më të plota, por në atë kohë fatkeqësisht unë nuk kam gjetur diçka në arkivin e Kosovës. Të paktën unë nuk kam ujtë me rastisë më posë. And also earlier today. Gjithashtu më herët sot, kur u pyetët nga kolegët e mi, juve konfirmuat po ashtu që sa i takon edhe arkivave të zonës 5, edhe në këtë rast ju nuk jeni të sigur sa i takon autenticitetit të dokumenteve të arkive të kësaj zone. Ju këto e ta keni thënë më herët të sot? Këmë thonë po e përsëris. E këmë shkrua dhe në para thonë një librit tim, që dokumentat që unë i kam shfrydzua në arkivin e zonës 5, kanë qenë të pasistemuara. Këtë e këmë thonë këtë e 20 vjetë, pavarësisht kush ka me lezua dhe kush ka me referua në librin tëmë. Këmë doshë me të regu që këto dokumente nuk kanë qenë të verifikun prej një komisioni, nuk kanë i përgjësit listimit tyre të përzedheve si pas nevojës ose karakterit tyre, kështë që thjeshtë të dokumente ka qenë të pasistimuara në arkivin e zonës 5. Edhe sot edhe gjithë, unë nuk jem autoritet edhe nuk kam përgjësit të saktoj mbi vërtësin dhe saktësin e tyre. Unë i kom shrydzua, i kom përdor, kjo është e gjitha. That's clear, thank you. Është e qartë, faleminderit. Tani, dëshiroj të ju bëj disa pyetje lidhur me referimin ose referenci që keni bërë për librin që ka shkruar Jakub Krasniqi. Jakub Krasniqi nuk është ajo një ndër personat që ju keni intervistuar për librin tuaj dëshmitar, apo jo? Intervistuar, por sigurisht për neve, gjithë studiuesit, personaliteti Jakub Krasniqi është një personalitet me integritet, i besueshëm, një personalitet që ne kemi respekt të vazhdueshëm për gjitha fazat e kontributit të tij, kështu që nuk kam pas edhe fakti tjetër pse unë nuk i kam intervistuar këtu personalitet është po e përsëris. Tema bosht e librit tim, e studimit tim ka qenë zona operative e LAP-it, kështu që kur flasëm për shtabin e përgjithshëm të ushtrisë shqiptare të Kosovës dhe u që kënë përgjithsi, unë kam dhënë disa nga informacionet ose të dhënat që unë i kam posedue, ose kam arritë takoj që lexuesi nga treva që unë e kam pas temën bosht, me lexuar dhe në këtë aspekt disa të dhëna. Dhe është fakt që unë e kam lexuar me kënaqësi librin e Zotit Krasniqi dhe e kam përdorur edhe si referenca ku unë kam vlerësuar që mund ta përdor ose është në interes të lexuesit. So you never spoke to him about your book? Pra, juve nuk keni folur asnjëherë me të lidhur me librin tuaj dhe ai asnjëherë nuk ka folur me ju lidhur me librin e tij. Kështu dëshmitar? Rastin dhe s'kemi se duhet. So you don't know, for example... Për shumë, ju nuk e dini se cila është baza e disa përgjërave që ka thënë ai në librin e vetë. E kam të drejtun në këtë? Unë nuk e di, por dhere sa ka qenë një liber i botuam, i publikuam, unë i kam dhënë vetë drejtë për me ju referu. And you also don't know...
Po ashtu ju nuk e dini se cilat pjesë për shembull të librit të Zotit Krasniqi ose të librave të Zotit Krasniqi janë egzagjerime ose smadhime. Nuk e dini, kam të drejtë në këtë? E di. Now so you've dëshmitar, ju keni sqaruar se në fakt këto intervista, siç e ka përshkruar edhe prokuroria këtë proces, pra këto intervista që keni pasur me pjesëtarë të UÇK-s, ato nuk kanë qenë intervista në kuptimin klasik të fjalës. A është kështu? Ne kam sqaruar edhe gjatë vënies intervistës më herë, po edhe sot e përmend një rast, kështu që nëse kanë fuaj prapë e shpjegoj e elaboroj këtë çështje. And so in fact you said it. Dëshmitar, ju keni thënë në fakt që këto kanë qenë biseda të zakonshme, bashkëbisedime më tepër, kështu? Prokuroria ndërruar gjatë sa mund të më jepni mund të kërkoni zonjën Alagendre që të jap një referencë për këtë? Gjykatësi, ju lutem një referencën Alagendra, të ndryuar gjykatës, po shikoj këtu intervistën, transkriptin e intervistës së tij. Be honest, in the interest of time, maybe I'll just put it as a question instead. Të ndryuar gjykatës, për interes të kohës, do ishte më mirë ndoshta që t'ia bëj pyetje. Dëshmitar, a do i përshkruanit këto bisedat që keni pasur me pjesëtarët e UÇK-s, biseda rastësore, bashkëbisedime më tepër? Rastësore, në rastësisht nuk kena takuar. Po, e këmë thonë po e përsëris. Nuk këmë pas një pyetësor standard me pyetje përgjigje. Gjatë bashkëbisedimit, se në gjuhën shqipe është fjala intervist i bjen bashkëbisedim mes dy personave, ose disa personave. Unë në këtë rast, kam shfrytzuar njohuritë e mia që i kam pas, bazuar në literaturën që kam shfrytzuar dinë atë kohë, të dhënat që unë i kam posëduar, bazuam në deklaratat në televizionë, gazeta, intervistat ndryshme, dhe bashkëbisedimin e kam zhvillu kryesisht për të plotësuar informacionin tim. Unë nuk kam pas incizim të bisedave, nuk kam marrë në lloj procesi që unë edhe bashkëbiseduesim tani në shkruajmë kur e kemi zhvilluar këtë bisedë ose intervistë, si do ta quajmë, që me marrë të përgjithësi të dy fesht, unë çka po them dhe ai çka ka thonë. Po këto kanë qenë, kështu kanë qenë këto bashkëbisedimet mia. Dhe për këtë e kam thonë në disa herë në librin tim. Në mesin aty u tha edhe sot në një rast kur e kam sharuar në një nga fusnotat e mija. And so I keni thënë prokuroris, po e përmendët edhe ditën e sotme, se ndonjëherë takoheshit me një grup personash së bashku, mund kishte 5 a 6 syresh të pranishëm gjatë bisedave, këtyr bisedave, kështu? Ka pas raste, ka pas raste, po në të raste nuk i kam marë si biseda përfundimtare për faktin që thjesht e kam thonë atje gjithherë mas një kohë, mas 10 vjetë, 7 vjetë, edhe sot rresa është njerëzore, edhe gjërat mund spjegohen prej këndvështrimeve të ndryshme dhe gabueshme. Si të tila unë edhe i kam marë dhe besoj që e kam thonë, po e thonë prapë, unë nuk kam ujtë me edhonë matë mirë në temë në aspektin shkencorë, sepse këto biseda dhe bashkëbisedime kanë ujtë me konë jo qëllimisht, po përshka këta rrejses edhe të gabueshme. In fact, so what... Në fakt, ju i keni thënë prokuroris se nga këto biseda që keni pasur me grupe personash, ju nxirrnit opinionin tuaj mbështetur në këto biseda dhe më pas këto opinion e përfshinit në libër, sakt? Më thonë edhe në parathonje, kur i kom përdor këto, vetëm në raste kur s'kom pas kur farë zgjidhje tjetër,
dhe për raste të cilat thjesht nuk e kanë prish shtrimi dhe renditjen e ngjarjeve dhe momenteve kryesore të UÇK-s, zonën e Llapit. Sot na that se nuk keni ruajtur asnjë prej shënimeve që keni mbajtur gjatë këtyre bisedave, por dhe gjatë intervistës me prokurorin, ju keni thënë që ndonjëherë gjatë këtyre bisedave as nuk merrni shënime. Kështu? Prokuroria, ju lutem të na jepni referencën. Unë i kujtoj disa prej gjërave, po do vërsoj më shumë sikur na jep edhe referenca. Avokatja, po, është pjesë e intervistës, është pjesa 2, faqa 18, rreshtat 17 deri në 19. Gjykatësi, faleminderit. So you... Pra, ju e dini sigurisht që Zoti Rustem Mustafa dha dëshmi publike këtu në muajin korrik. E dini këtë? Po, e di. Did you follow his testimony? E përcolt dëshmin e ti, qoftë në kohë reale, apo më pas në shtyp, në media? Kom pas mundësin atë kohë, për shkak të rrethona familjare që kom pas, po pjesë të intervistës kom ujtë i përsjellë. And in fact, sir, në fakt, Zoti Mustafa konfirmoi se bashkëbisedimet me ju në vetvete nuk kanë qenë një intervist në kuptimin e parë të fjalës, por ka qenë thjesht një bashkëbisedim. Ky ka qenë, ky është një karakterizim i drejtë i bashkëbisedimit tuaj apo jo? And when he testified, he kur dha dëshmi, a i tha që ka bërë një bashkëbisedim me ju. Kështu ka qenë, një bashkëbisedim ka pasur me ju? Për fakti se kanë kalu shumë vjetë edhe me të jem taku, ku më bisedu për qështi tjera, ku më bisedu dhe për këto. Unë... Po, e rëcishme është që këmë bashkëbisedu me ta. So, Mr. Mustafa test. Zoti Mustafa dha dëshmi në këtë sallë gjyqi dhe tha që lufta u UÇK-s më shumë ka qenë propagandë se sa operacionale. Pajtohni ju me këtë deklaratë? Ska në komend, së më je dhomenim për deklarata të persona që kanë përgjësi dhe si më autoritet, unë për me dhonë menim tash, se është deklarue Rustem Mustafa. Unë e vlerësoj dhe respektoj për komandant që e kom pasë gjatë luftës, po për opinionë dhe mendime tina, unë si jam një autoritet që duhet me dhonë menim. But would you agree? With... Pa pajtoheni ju me këto deklarat që lufta u UÇK-s më shumë ka qenë një propagandë se sa aktuale, operacionale. S'kam komend. So, Mr. Mustafa... Zoti Mustafa, po ashtu ta në kësallë gjyqi, se forcat serbe mund të hynin në çdo pjesë të zonës së ti nëse dëshironin. Dhe UÇK-ja nuk mund t'i parandalon të dot, nuk i blokon të dot. A pajtohen ju me këtë? Mund të më që po. Nëse marë parasysh forcat në teren, numrin e tyre edhe mundësit në pajisjen logistike tjere është në kuptueshme. Të paktën edhe pse kisha dashur të më përgjigjesh në pyetje rreth mendimeve të tjerëve.
Thank you. So Faleminderit. Atër do të shihnim një faqe të librit tuaj, është faqa 55 në PDF. Lutesh ta vendosit në ekran. Okay. Now, sir, in the last paragraph. Të shmitar, në paragrafin e fundit, ku thot UÇK-ja, pra thot në kuadër të rrugëtimit. I beg your pardon, it's page. Ju kërkoj ndjes, është faqa 55 e librit. So just taking you. Është paragrafi i fundit fare. Shihni përpara në ekran? Yes. Where you say the KLA këtu ku thoni aksionet mirë të koordinuara të UÇK-s në këtë kohë në gjithë Kosovën, sidomos në Drenicë, Llap, Dukagjinë e tjerë, bën që shumë nga këto zona të ishin të papenetrueshme nga policia serbe. Shihni këtë? Po, a pajtojni me mua që nuk e keni vendosur burimin për këtë deklaratë? Nderuar avokate, I'm just referring to what you've written. Është një faqe në librin tuaj. Është në librin tuaj kjo. E për këtë që keni thënë këtu, nuk keni vendosur referencë ku keni bazuar këtu. E shoh fjalin të gjys, nuk e shoh deri në fund. Vetë drejt të dugazhin e tjerë, e shoh. Kjo i takon vitit 1900. Maybe the you have to go to the next page. Basta duhet të shkojmë në faqen tjetër që të shfaqet e plot. Më intereson kjo pjesa ku thotë këto të jenë vende të pashkelura për policinë serbe. Prokuroria. Teksti fillon në faqen para rendse, por do të ishte mirë që avokatja të jepte edhe kontekstin dëshmitarit që ta kuptoj. Gjykati në fakt jepi mundësi ta shohë të plot tekstin. Jon, I'm just asking him to confirm. Unë prisni një qasë, lutem. Dëshmitari duhet të shohë fjalin deri në fund. Dëshmitar, e shihni tani të gjithë fjalin? Edhe nuk e kuptoj cili është qëllimi i pyetjes së avokatës.
dhe nuk është vitin 1998. Po nuk, përderisa nuk e kam vendos, nuk mund tash të hamendsoj edhe do një përgjigje të gabueshme. Ky është një mendimi imi personal që e kam formsuar bazuar në informacionet teorike që i kam pasur paraprakisht. So earlier today, dëshmitar sot ju dha dëshmi për një takim që është mbajtur mes datës 18 deri në 20 gusht. Bëhet fjalë për këtë rastin kur u bë një vizitë nga ana e shtabit të përgjithshëm. Ju na shpjeguat që ka qenë thjesht një zyrtarizim i emërimeve. A ju kujtohet ta keni thënë këtë sot? And you clarify that in fact these are Dhe sqaruat pastaj që emërimet ishin kryer që më herët. Correct? Po. Buruar lidhe me këto. That's not necessary, so just to confirm. Në nevojshme, faleminderit. Pyetja ime është kjo. Këto shpjegime që dhatë ju që këto emërime ishin kryer e thjesht u bë një zyrtarizim i tyre, ky është një informacion që nuk qëndet në librin tuaj, apo jo? Po, fjala zyrtarizim u bën zyrtare ato që ishin emëruar më herët nga komandanti i zonës operative të Llapit. So if I can just